Vllaznia e basketbollit të meshkujve ka pësuar humbjen e tretë rallazi, duke patur një start as pak të mirë në këtë fillim kampionati, ku që plutun poshtën nga kampionët në fuqi të vendit, Beslidhja me rezultatin 84-95. Basketbollistët e drejtuar nga e trajneri Shkodran Afrim Bilali bën më të mirë në këtë ndeshje, duke kontrolluar gjithçka në fush dhe duke bërë që i gjithë takimi të mbyllej në shifrat 95-84 për Beslidhjen. Këtë ndeshje ndoqi nga afër edhe kryebashkiaku Lezhës Pierindreu, i cili vjen ta mbështesë ekipin e Beslidhjes në basketbol prej disa kohësh tashmë. Jam tifoz i Vllaznisë futboll, i Beslidhjes në basketbol. Lezha nuk është më një rastësi, po është një ekip tashmë i konsoliduar në basketbolin shqiptar. Siç e kemi pa, vjet ka dalë kampion me 27 ndeshje pa asnjë humbje. Si vjet po ashtu vazhdon pa asnjë humbje, në 33 ndeshje, ndeshjet janë më të vështira. Shkodra kishte një ekip shumë të kompletum dhe si që pa Lea ishte rivalizuar, por bëjnë diferencen që duket përgatitja fizike, kualiteti lojtarëve, sepse Lezha është kujdesur për stolin shumë. Dhe ne kemi mi fokusuar te ky ekip dhe besoj se ka shpërblyer besimin që ne kemi dhënë. Pas humbjes trajneri Vllaznisë Damian Bekteshi tha se ekipi i tij ka rritje në lojë dhe se fitoria e parë do të vi shpejt. Rrallë të parë me Beslidhje do të fitohen, rrallë dytë gjëra më kryesore do të shpejë një sot ekipi ka luajtur shumë mirë. Shëndetin Grinda që tregoi sot fusht ishte ajo që unë preqa. Në veçan gjithë lojën aty me Beslidhje, të pas parasysh Beslidhja e dinë buxhetin e saj. Por tham që kena bërë një ndeshje të mirë. Disa gabime ne ishin ata që na nga goditet, djem bën difoni lloj karakteri sot. Nga gjitha drejtimet, çelumi dy të gjana të vogla, por shpresojmë që ekipi do rrit ditë ditë dhe ndeshjet që do vinë, tham që do bëjmë më kthesë. Jo, kampionati është i gjatë. Ne do të mënojmë për ditë, që me arrit këto objektiva që kena pas. Ndeshja tjetër shpresoj që edhe publiku të jenë ta kenë këtu gjatë gjithë lojës dhe bani një meshe dinitose me kancin dhe pse jo ta fitojmë. Ndërkohë trajneri Shkodrani Beslidhjes Afrim Bilali tha se Vllaznia ishte e fortë, por ekipi i tij e meritoi fitoren. Unë kam thënë që në fillim që Vllaznia do të jetë problem për gjithë ekipet, pavarësisht këto tre humbjeve të para që ka bënë, normalisht çdo ekip do kohën e vet për t'u kompozuar dhe për t'u lidhë me njëri tjetrin. Dhe gjatë gjithë javës kena punuar në detaje për gjithë setet që ka bërë Vllaznia dhe për lojtarët e tyre. Megjithëse sot na surprizuan me lojën nga 3 pikësh, gjithë gati me 50% saktësi, ekipi NBA realisht është fushë e vështirë Vllaznia, ka ekip shumë të mirë Vllaznia, por që sigurisht ne kemi marrë masa për çdo gjë që bën Vllaznia dhe normalisht loja luhet 40 minuta dhe ky ishte plani i jonë, 40 minuta për të fituar ndeshjen dhe arritëm. Mendoj që ekipi jonë meritoi plotësisht fitoren, e udhëheqëm lojën gjithë ndeshjen dhe mendoj që dalim prej saj fushë të vështirë dhe ne me fitore mëse të merituar. Në këtë mënyrë, Vllaznia pëson humbjen e tretë rallazi, ndërsa nga ana tjetër, Beslidhja koleksionon fitoren e tretë.